Special e përshëndes kryeministrin e Kosovës, Ramush Haradinaj. I kom dy kërkesa për to. Numër 1. Mos t'ja vjek toksa Serbisë kur deri sa ta njohin Kosovën shtet. Zhdukni gjatë luftes me i prunë vendonin gjall apo të vdekun. Hoga u desht me i denue krejt kriminelet sërbë që kanë bëtë gjenocid në popullë në vend tonin, jo që lirimtarë që na kanë mbrujt. Dë, në javrit pogat mjekësis në përgjithsi, për në këqyrin shumë mirë, sepse e meritojnë dhe mësëzdonësa profesorave padalimin përgjithsi edhe aty në kaloni mësë mirë.